Ku ka shembull më të mirë se heroina legjendare e pavarësisë greke, Laskarina Bubulina, e lindur në një burg Stambollit, me prejardhje Arvanitase, një luftare legjendare e lirisë Greqisë, e para grua admirale në botë në kryet një flote ushtarake detare. Tani, kush na ndalon ne që të mos jemi njëkohësisht trenar bashkë me grekët për kontributin që i ka dhënë Greqisë ajo grua heroike me prejardhje nga një familje ku flitej shqip. Prandaj, ajo që me gjithë më kanë ikur të tëra fijet e zeza dhe këto të bardhat janë gjithje më të radha, nuk e kuptoj dot, është, pa nuk është më e thjeshtë që ta çmojmë historinë e vjetër të popullit tanë si thesar prallor, i cili na përket gjithëve, duke e egzaltuar me mendje të hapur në sytë e fëmijëve tanë europian, jo duke e manipuluar dhe përdorur me duart e rrudhosura të politikës ballkanike, të cilave kjo lagje e Europës u ka parë vetëm sherrin dhe shamatan. A nuk është më ndershme karshi kombeve tona që ta ndajmë pa dyshim, pa tundim, atë që u përket popujve nga ajo që u përket shteteve. Atë që u përket shteteve nga ajo që u përket partive. Dhe atë që u përket partive për zgjedhje ashme nga ajo që u përket brezave të arshëm për cilësinë e paqes dhe sasinë e prosperitetit. A nuk është më e logjikshme dhe ku e ku më produktive që Shqipëria dhe Greqia ta bashkëndaj në partneritet të ngushtë strategjik si dy shtete fqinjë dhe miq rrugën e demokracisë, të prosperitetit dhe të vllazërimit të vazhdueshëm të shqiptarëve dhe grekëve në vend që të konsumojnë kohë dhe energji të shekullit të 21-të për esapet politike të ca partive këtej e ca partive andej dhe për orekset e ca pseudopatriotëve fodull dhe lafazan të cilët i kemi me shumicë edhe këtej dhe andej tamam si fosilet gjalla të shekullit 19. Edhe sa shekuj duhet jetojmë ne, shqiptarët dhe grekët në këtë lagje të Europës moderne, që ta mësojmë dhe ta pranojmë pa asnjë kompleks nacionalist, pa asnjë ndjenjë superioriteti ndaj një tjetrit, një të vërtet thjesht se jo vetëm shpirti i popujve nuk njeh kufi, po dhe se kultura jone përbashkët mes detarëve dhe ballkanike është plasmuar shumë ko përpara se gjuhët të bëheshin shpata dhe flamujt të ngriheshin si shtiza për të përçarë dhe futur popujt në luftra, konflikte dhe ngatresa. Pastaj, si mund të vazhdojmë ne akoma me këto avaze të veshura me kostume të reja në vënd që ato të vërtetën e thjesht ta bëjmë shtratin e përbashkët, ku të lidhen përpjekjet, po dhe rezistenca e popullëve tanë, në një botë ku ekzistenca e njerëzimit është e kërcënuar nga shkatrimi jo i largët për ngrohjes globale, dhe deri edhe nga zgjësimi, akoma më i shpejt, mos e dhënë Zoti, prej çmendurisë bërthamore. Dhe në vend se në shembullin e popujve tyre të kultivojnë dhe të vjelin frutet e lulishtëve të përbashkëta, ku qysh në agimin e kohës
ka pasur teren tjelor për më të mirat e shkencës, dijes, artit të Europës, elitat politike në historinë e fshinjësis besnesh si shtete, Greqia 200 vjet, Shqipëria 100 e pak vjet, kanë gërmuar e gërmuar e gërmuar për aqë shumë po, aqë qorazi, aqë pamëshirë, logore të konflikteve. Kanë gritur aqë shumë rejtë të zeza të plurit keqdashjes ndaj njëri tjetrit dhe e kanë langosur aqë keq fshinësin dhe baltën e mërisë. Sa që kemi 30 e kusur vjet në një kapitull të ri historia dhe misie, ku duket si kur me zi presim të djegim jorganin për një plesht. Mund kishim bjell e mund kishim korur në këto 30 e kusur vite. Shumë më tepër fryte suksesit të përbashkët, si fqinj, si mish, si aleat strategik, duke përdorur pasurit, mundësit, energjit tona, si burime komplementare të rritjes fuqisë dhe të mirëqenies të dy popujve tanë, dhe duke u bërë shëmbull rrezatus për krejt rajonin në vënd se të hymë nga një cikël stinor në një tjetër, nga ngërqi në ngërqi, ku pas vjeshtës vjen dimri dhe pas i vjen pranvera që zgjat shumë pak, nuk vjen vera asnjëherë. Ditën e tretë të mbritjes në Athinë, shkruan në kujtimet e tij ati themelues i shtetit shqiptar Ismail Kemali. U prita në audiencë nga mbreti Jorgos i parë, i cili më manifestoi miqësitë madhe e përkujdesje, një përkujdesje me të cilën ai më nderoi mua për të rjetë. Mikpritja që mu afrua kudo, në atë kryeqytet që dashuroja dhe admiroja qysh nga fëmiria, më preku aq thellë sa mua më duk se isha në dheun tim. Dhe përshkoja nga festa në fest. Qëndrimi im në kryeqytetin e Greqisë nxori në sipërfaqe simpatitë e vjetra, dhe politikanët me origjinë shqiptare më llastuan me dhuratë miqësie, a thua se po i përgjigjeshin thirrjes së brendshme të kujtesës hershme. Ata dukeshin si të ndërdyshur para një vendimi, nëse unë me bashkëpatriotët e mi duhet bashkëpunonin me ta për të mirën e Greqisë, apo nëse ata duhet merri me vete dhe burrat e mëmdhëu të tyre të dytë për një lëvizje që të mbështeste ripërtritjen e vendit të tyre të origjinës. Unë isha aq krenar dhe i lumtur që vëreja se si ndjenja kombëtare ishte aq thellë e rrënjosur tek shqiptarët, pavarësisht shekujve të ndryshimit të kushteve politike e shoqërore. Pata një kënaqësi të madhe në ecejakët e mëngjesëve në natë qiell të mrekullueshëm të Atikës, duke dëgjuar të flitej shqip në për rrugën pazar, por ndjenjën më të madhe kënaqësisë më dha ajo që më tha ndimësi i mbretit, i cili rrithte nga një prej familjeve heroike të Shqipërisë, kur po kalonim nga paradhoma tek audienca mbretërore. Bej, mu drejtua ai, mos e lësho veten para tyre kokëzetëve, bëj më të mirën për Shqipërinë e lirë, që të gjithë ne të kthehemi dhe të bashkohemi atje. E për ta mbyllur me këtë pjesë, se kemi shumë kohë pa u parë dhe fjalimi im nuk është i shkurtër si zakonisht, ati themelues vazhdon
Me gjithë zhvillime politike morën një drejtim tjetër nga i ndjenjave tona, unë jam i bindur që më shpejt se sa vonë, dashuria e përbashkët e shqiptarve dhe e grekve për lirin, do t'i udhëheqë ata drejt mirë kuptimit dhe krijimit të një kundërpeshe në gadishullin balkanik për të mirën e të tërve. Bravo, po meri me mënd, plaku i urdi pavarësis i ka botuar këto kujtime në vitin 1920, kur marrëdhëniet mes dysheve tona ishin bërë shumë vështira. Dhe fatkeqësisht, vizioni genial i Ismail Qemalit, atëherë ishte shumë tutje, ishte përtej horizontit korave që pasuan takimin e ti me mbretin e Greqisë.